ndiqeni me lajmet shëndrore në Tribuna Channel. Me ju sonte, dritën si qeca. Shikues të nderuar, mirëmbrëma, jeni me edicionin e lajmeve qendrore në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor të këtij edicioni. Të pagjeturit as kësaj radhe pjesë dialogut, komisioni nuk pret shumë as nga delegacioni i ri. Edi Rama e lëshon një fjalë, kundërshtohet nga të gjithë, madje edhe Tallen. Grev nesër në shkollat e Kosovës, 2 orët e para nuk mbahet mësimi. Fruthi merr për masa në Evropë, 400% rritje të prekurve për një vit. Deklarimi i kryeministrit shqiptar Edi Rama se Kosova dhe Shqipëria pas 18 vjetësh mfalni mund të kenë një president të përbashkët ka sjellur shumë reagime. Disa ironizojnë, të tjerë e kundërshtojnë, por përfundimi është se ai po bën deklarata vetëm sa për vëmendje. Edi Rama ka ngjallur sërish shumë reagime me deklarimet e tij. Ai deklaroi se Kosova dhe Shqipëria pas 10 vitesh mund ta kenë një president të përbashkët. Kosova dhe Shqipëria do të kenë një politikë të jashtme. E jo vetëm ambasada dhe përfaqësi diplomatike të njëjta, po pse jo, një president, simbol të unitetit kombëtar dhe një politik kombëtare të sigurisë. Këtë qëndrim të Ramës, analistën e Gjmedin Spahiu e shesi diçka shumë të dëmshme. A i thekson se Rama e keq përdori fjallën që ju dha në kuvend dhe se në disa konsultime që a i pati me ndërkombëtarët, ata nuk e mirë pritën këtë deklarim. E keq përdori këtë duke thënë që mirë pritët si shteti pavarë 10 vjetorin, por nuk do të apërni 20 vjetorin si shteti pavarë dhe kjo është një fyrjet, më thënë që i bëhët shtetit të Kosovës. Nga ana tjetër, sekretari Levizjes për bashkim Avni Klinaku thotë se këto deklarime po bëhen vetëm në përvjetor dhe jubilej të ndryshëm, duke mos u vënë asnjëherë në praktikë. Mos pajtim është sepse këto deklarata gjithmonë po mbesin vetëm pa mbështetje, po mbesin vetëm deklarata thata dhe atë natyrisht në kohë përvjetorë sidomos jubilare 100 vjetorin, 10 vjetorin e pavarësisë Kosovës e tjerë, por nuk po hecet me tutje në drejtim institucional të realizimit të këtyre kërkesave të popullit shqiptar. Këto deklarata nxitën edhe reagimet e princit Leka, i cili për këtë çështje dha një propozim monarkik. Sipas tij, bashkimi arrihet me kurorën mbretërore në dy shtete si simbol i këtij uniteti. Analisti Bekim Kabashi thotë se Edi Rama përpara se të flasë për një president të përbashkët, është dashur që të heqë romingun mes Kosovës dhe Shqipërisë. Reagoi edhe avokati Dasit Pallaska, i cili ironizoi duke shkruar se selia mund të jetë në dyz ose burrel. Të vetmin institucion të përbashkët që munden me e kriju Kosova dhe Shqipëria në 10 vitet e ardhshme është një dhomë e lartë e dy parlamenteve, ku do të kishin mundësi me u pensionu të gjithë patriotat e karierës nga të dy vendet. Për seli mundemi me bisedu, është dyzi, por edhe Burreli, nuk është vend i keq. Nga ana tjetër, përismet kryeziu nga KDI, nëse ndodh bashkimi në këto rrethana, kjo do të thotë ndarje për Kosovën. Çështja e personave të pagjetur nuk do të diskutohet në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë që pritet të nisë në fund të shkurtit. Çështja e personave të pagjetur nuk do të diskutohet në bisedime që pritet të nisin në fund të shkurtit mes Kosovës dhe Serbisë. Këtë e ka konfirmuar për Tribuna Channel shefi negociatave me Serbinë, Avni Arifi. Ai thotë se kjo do të ndodhë në fazat e ardhshme, por jo këtë muaj. Nga ana tjetër, kryetari Komisionit Qeveritar për të pagjeturit, Prang Zeta, i kontaktuar nga televizioni, theksoi se çështjat e pagjeturve duhet pa tjetër që të ngritet në bisedimet mes Kosovës dhe Serbisë. Dialogu Kosovë-Serbi për personat të zhdukur gjatë luftës në Kosovë, tani për tani po vazhdon me ndërmjetësimin e komitetit të ndërkombëtar. Ne kemi mendimin që këto bisedime të kenë format tjetër, pra të zhvillohen në nivelin e bisedimeve në Bruxelles. Gjeta i ka shtuar se pala kosovare diso her ka shprehur interesim që kjo çështje të ngritet në Bruxelles, por ka hasur në kundërshtim nga ajo serbe.
pala jon edhe më herët ka qenë interesuar që çështja e të zhdukurve të ngritet në Bruksel. Pala serbe ka vazhduar të mbrojë qëndrimin për ruajtjen e nivelit ekzistues, si duket, deri më tani dhe ndërkombëtarët se kanë për krah nivelin ekzistues të bisedimeve, me arsyetime se kjo çështje ka të bëjë me humanitet, por them se njerëzit nuk janë kidnapuar, vrarë dhe zhdukur për humanitet. Pra politika mban peng edhe fatin e personave të zhdukur. 1600 persona janë akoma të pagjetur që nga lufta në Kosovë. Nuk ka seancë për demarkacionin as të martën, kështu thot kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj, që sipas tij ka kohë ende me që kemi pritur 3 vjet. Nuk pranon që problemi është vetëm te lista serbe, por thot që problem janë numrat. Seanca për demarkacionin e cila ishte para parë të mbahej nesër është shtyrë për një afat të pacaktuar. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka thënë se nuk do të ketë seancë për demarkacionin të martën, por që nuk ka bërë të ditur se kur mund të mbahet seanca. I pari i qeverisë së Kosovës ka shtuar se është një temë që ka pritur gati 3 vjet e nuk bëhet asgjë, nëse pret edhe një javë. Ai shtoi se duhet të ketë diskutime me të gjithë e jo vetëm me listën serbe. Thirrja e seancës për të dielën ishte në të vullnetin e madhe të mirë pas arritjes marrëveshjes, por tema është një temë që ka pritë me vite, do në konsultë me gjithë deputetët, pra nuk është vetëm lista serbe, por si që në duhet konsultohemi me gjitha grupet parlamentare me kujdes, në mënyrë që të kemi një seancë përgatitur mirë. Ka një ndryshim në gjendjen faktike, ka një marrëveshje mes presidentëve. Marveshja flet për mundësinë e rishikimit, pra për opcionin e rishikimit dhe të korektimit të gjendjes në drejtimin e Çakorit dhe të Kullës. Kjo marveshje dhe ligji për ratifikimin që do t'i kalojnë parlamentit si pas ti, duhet të jetë një dokument që duhet të votohen së bashku. Tani, për mua, kjo marveshje edhe ligji, pra ligji për ratifikimin që do t'i kalojnë parlamentit, duhet t'jetë një dokument. Edhe duhet votohen së bashku. Do t'i marim gjitha procedurat dhe përgatitjet. Kemi humbë gati 3 vjet u bon, nëse na shkon edhe një javë, po duhet kemi kujdes pra në përgatitjet seancës, por nuk ka kthim prafa, kemi hyrë në drejtim të mirë, jemi në proces, mund na merr ndonjë ditë. Haradina i tha se historia do të tregoj që e kanë nxjerr të drejtën në territor dhe lirinë e lëvizjes për qytetarët. Kryeministri i vendit u ka bërë apel të gjithë deputetëve të Kosovës duke thënë se kanë ardhur në atë momentin kur mund të ecin për para. Jo vetëm opozita jonë po e kundërshton aneks të marveshjen e arritur mes Kosovës dhe Malit të Zi për demarkacionin. Kundërshtime ka dhënë edhe opozita malazeze, kryetari i lëvizjes opozitare për ndryshim të Malit të Zi, Nebojša Medojović, ka akuzuar qeverinë në Podgoricë se me nënshkrimin e deklarasës së përbashkët aneks marrëveshjes për demarkacionin me kryetarin e Kosovës Hashim Thaçi, është duke u përgatitur që praktikisht t'i dhurojë një pjesë të territorit të vet një shteti tjetër, raportojnë mediat malazeze. Në përgjithësi, unë nuk do të isha i befasuar duke ditur natyrën e leadershipit aktual dhe regjimin hajdut në Malë të Zi për t'i shitur Kosovës pjesë të territorit tonë. Nuk janë asgjë për Bexhet Pacollin, Thaçin, Haradinajn dhe vlezrit Osmani dhe Kelmendi disa qindra milion euro për të paguar për një pjesë të territorit të Malit të Zi, tha Medojević. Marveshja për demarkacionin e vijës kufitare ndërmjet Malit të Zi dhe Kosovës në formën e një deklarate të përbashkët, aneks marveshja për demarkacionin është nënshkruar nga presidentet e Malit të Zi dhe Kosovës, Filip Vujanović dhe Hashim Thaçi, e cila u miratua nga qeveria e Kosovës në fillim të seancës solemne me rastin e 10 vjetorit të shpalljes së pavarësisë më 17 shkurt të këtij viti pa praninë e përfaqësuesve të listës serbe. Qeveria e Kosovës nesër gjatë ditës do të mblidhet dy herë, që të dyja këto mbledhje kanë të bëjnë me çështjen e marrëveshjes së shënjimit të vijës kufitare me Malin e Zi. Indeksi mëson se mbledhja e parë do të jetë ajo ku do të bëhet tërheqja e projekt ligjit për demarkacionin, ndërsa tjetra pak më vonë do të procedohet për në legislativ ligji i ri me aneks marrëveshjen e nënshkruar nga të dy presidentët Hashim Thaçi dhe Filip Vujanović,
Index Online mëson se mbledhja e parë do të nisë në orën 10, kurse ajo e dyta në orën 16. Kësisoj aneks marveshja e nënshkruar ka për qëllim rishikimin dhe korrigjimin e vijes kufitare ndërmjet dy vendeve në drejtim të territorit në Çakor dhe Kull. Italia i kërkon Kosovës ratifikimin e demarkacionit, ja bën me dije se është shumë afër për liberalizimin e vizave, e flet edhe për specialen. Kosova gjatë 10 viteve pavarësi ka bërë shumë progres, por duhet një angazhim edhe më i madh për të arritur standardet evropiane të kërkuara, për të antarësuar në BE dhe NATO, derisa jeni vetëm dy hapa larg liberalizimit. Kështu thot ambasadori i Italisë në Kosovë, Piero Cristoforo Sardi, ku ka folur për të arriturat e shtetit të ri në dekadën e partë të pavarësis. A i ka shtuar se Kosova është vetëm dy hapa larg liberalizimit të vizave, ndërsa pohon se deklarata e arritur mes presidentit të Malit të Zi dhe atij të Kosovës për ratifikimin e demarkacionit është një hap i rëndësishëm drejt liberalizimit të vizave. La liberalizacione dei visti. Liberalizimi i viza lidhet me marrëveshjen që Kosova ka nënshkruar me BE-n. Deri tani Kosova i ka përmbushur 93 kritere, kanë mbetur dhe 2 kritere tjera, si ajo për ratifikimin e demarkacionit dhe kriteri tjetër që ka të bëjë me luftimin ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit. Prandaj Kosova drejt liberalizimit të vizave është larë vetëm 2 hapa. E pom deklaratën e përbashkët të nënshkruar mes dy presidentëve dhe konsiderojmë si hap pozitiv. Konsiderojmë që është krijuar momentumi i duhur që marrëveshja të ratifikohet në kuvend. Po presim që në ditët e ardhshme të bëhet shumë shpejt. So liderët kryesorë të vendit e kanë shprehur mendimin e tyre në favor të ratifikimit të marrëveshjes. Besoj që është krijuar momentumi i duhur dhe besoj sa më shpejt kjo të realizohet dhe do të jemi edhe një hap me ofër liberalizimit të vizave. Ambasadori italian ka folur edhe për nismën për shfuqizimin e gjykatës speciale, duke pohuar se kjo iniciativë nuk duhet quar për para pasi aktivizimi dhomave të specializuara është i rëndësishëm për endin dhe ligjin në Kosovë. Para disa javësh, tre liderët kryesorë të vendit, presidenti Republikës, kryeministri dhe kryetari i kuvendit, kanë deklaruar se nisma për shfuqizimin e gjykatës speciale nuk ka të ardhme, kështu që nuk do të vazhdohet dhe ne e vlerësojmë këtë gjest të tyre. Shpresojmë se do të zbatohen nga të gjitha institucionet. Aktivizimi i dhomave të specializuara është shumë i rëndësishëm, pra rendi, ligji dhe drejtësia janë shumë të rëndësishme për të gjitha viktimat, kështu që shpresojmë që do të mbohet ky drejtim i duhur. Ndërsa thot se Kosova ka bërë hapa para dhe sa i përket zhvillimit ekonomik, por është në duar të institucioneve të saja, që të bëjnë edhe më shumë sa i përket zhvillimit të ekonomisë, pasi që tashmë Kosova ka nënshkruar edhe më sa anë. Shoqata e të burgosurve dhe të dëmtuarve politik shqiptar mban protest më 23 shkurt në Shkup, në shenjë revolte kundër të gjitha proceseve të fabrikuara që nga viti 2001, aktgjykimeve në bazë të dëshmitarve të fshehur, shpikur dhe kundër 10 shkeljeve procedurale për sjelljen e vendimeve dënim me burg të përjetshëm për 10 shqiptar. Po ashtu në këtë protestë do të kërkohet rigjykim për rastin Alfa, lagja e trimave dhe shumë raste të tjera. Protesta e cila mbahet me moton e vërteta në shesh në burg Dergjën njerëz prindër të pafajshëm fillon në orën 13 në sheshin Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Ndrojmë temë të informacionit, Fruthi është kthyer prapa në rajonin evropian të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Sëmundja ka prekur mbi 20.000 njerëz dhe ka shkaktuar 35 vdekje në 2017-ën, pas një rekordi të ulët të 5.000 rasteve në 2016-ën. Zyra regionale e OBSH-s për Evropë ka lëshuar të dhëna të reja për 2017-ën, një ditë para se të mbahet takimi ministror për vaksinimin në Maltezi më 20 shkurt. Çdo person i ri i prekur nga Fruthi në Evropë na përkujton se fëmijët dhe të rriturit e pavaksinuar, pa marrë parasysh se ku jetojnë, mbeten në risk të preken nga sëmundja dhe ta përhapin tek të tjerët, të cilët ndoshta nuk kanë qenë në gjendje të vaksinohen. Mbi 20.000 raste të personave të prekur nga Fruthi dhe 35 jetra të humbura vetëm në 2017-ën janë një tragjedi të cilën thjesht ne nuk mund ta pranojmë, thot doktor Zuzana Jakab, drejtoresh e zyrës regionale të OBSH-s për Evropë.
Shpërthimet e mëdha të sëmundjes së frutit prekin 1 në 4 shtete evropiane, sipas një komunikate të zyrës së Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Në Prishtinë, vala e madhe e sëmundjes së frutit në vitin 2017 ka përfshirë shpërthime të mëdha, 100 apo më tepër raste në 15 nga 53 shtete në rajon. Ministrat e shëndetësisë së 11 shteteve do të takohen më 27 shtator 2018 për të diskutuar mbi bashkëpunimin për arritjen e caqeve të përcaktuara në planin e veprimit evropian për vaksinim deri më 2020, duke përfshirë eliminimin e frutit dhe rebeoles. Raporti mbarth rajonal afat mesëm i progresit të PVEV do të prezantohet në sesionin e 68 të Komitetit Rajonal të OBSH-s për Evropë në shtator të 2018. E marta 20 shkurtit do të gjejë tër arsimin e Kosovës në grevën 2 orëshe. Greva do të mbahet në 2 orët e para të mësimit të paraditës dhe në 2 orët e para të mësimit të pasdites në të gjitha shkollat e Kosovës, kurse universitetet do të janë në grevë nga ora 10 deri në orën 12. Kështu thuhet në një njoftim të zbashkut, ku sqarohet se duke e parë se pas grevës 1 orëshe në tër sistemin arsimor kishte reflektim të pamjaftueshëm të qeverisë së Kosovës ndaj kërkesave të punësuarve në arsimin e Kosovës, zbashku vazhdon me veprimet sindikale, ashtu si është vendosur në mbledhjen e jashtëzakonshme të këshillit drejtues. Edhe përkundër vlerësimit të gabueshëm të apelit ton drejtuar prindërve nga ana e KMDL-njës dhe ca individëve, edhe sot u drejtohemi prindërve e nxënësve me apel, jo për të bërë pjesë e grevës son, por për hir të sigurisë së nxënësve të mos nisen për në shkollë gjatë kohës sa gjatë greva, por të jenë në institucionet shkollore për të nisur mësimin në orën e 3 sipas orarit. Ju kujtojmë se kur ka grevë, nuk ka mësim, thuhet në njoftim. Shikues të nderuar, këtu po e përfundojmë këtë edicion lajmesh, duke ju lënë në shoqëri me emisionin Sportiv Arena. E në orën 20:45 minuta në Eurotribuna flitet për 10 vitet e Kosovës në aspektin ekonomik. Ka përparuar apo ka ngecur, flasin shumë panelistë. Deri në takimin tonë të radhshëm, mirëmbeçje dhe mirupafshim. Natyrisht.